Këta që i paguar Edi Rama. Çfarë bëni më të me zemër? Policia e shtetit njoftoni ambulancën. Ka ty kohën! Avash, avash, avash. Avash. Pa në burg! I tjetë këmën! I tjetë këmën! I tjetë këmën! E vrat! E vrat, e vrat, çfarë bën? E vrat! E vrat! Si u vjetë turp. I tytë komën burri tuj aty, më në shkëtë. I tjetë këmën! Ne kena! Se se do vi Saliu këtu! Na keni qarë kokën! Mos u mërzitni se du vi kohë! Ku është ai? Ku është ai ftyrë? Ai është me gonin. Qa bëni, mor? Ai se s'ka ambulancë. Po, po, qa bëm?